Si pas shifrave të fundit publikuara nga Banka e Shqipërisë për muajin e parë të vitit 2024, vjetë re një rritje huave të reja të dhëna gjatë janarit, drejt bizneseve dhe korporatave jo financiare private, të cilësuara si pas aktivitetit të tyre ekonomik. Kështu gjatë muajit janar, flukset hyrëse të parasë në nivel huash të reja për biznesin fiksohen në rreth 17 miliard lek. Krasuar me janarin e vitit kaluar, kemi një rritje prej 67.1% ose thënë në vlerë absolute me 915 milion lek. Krasuar me të njëjtën periudhë në 6 vitet e fundit, janari i këtij viti shënon vlerën më të lartë. Për sa i përket sektorëve që janë mbështetur më së shumti nga kredite shpërndara gjatë muajit janar, shohim që mbizotëron tregtia me shumicë dhe pakicë me 4.8 miliard lek hua të marra nga bankat sa i përket vitit 2024 ose 10.7% më shumë në janar të vitit 2023. Për sa i përket sektorëve që janë mbështetur më së shumti nga kredite shpërndara gjatë muajit janar, mbizotëron tregtia me shumicë dhe pakicë me 4.8 miliard lek hua. Më pas në vendin e 2 dhe të 3, rënditë ndërtimi dhe industria përpunuese me 3.1 miliard lek dhe 2 miliard lek kredite re huazuar nga banka. Nga ana tjetër, të dhënat nga institucioni bankës tregojnë se sektorët që u drejtuan më pak bankave për kredi ishin aktivitetet profesionale, shkencore dhe teknike me 32 milion lek dhe aktivitetet e prodhimit të mallrave dhe shërbimeve për përdorim vetjak me 48 milion lek. Ndërkohë, nëse analizojmë zgjerimin e portofolit për secilin sektor në terma vjetor, shifrat thonë se sektori industrisë nxjerrëse ka patur rritjen më të lartë me rreth 3000% dhe aktivitetet e tjera të shërbimit që kanë zgjeruar portofolin e tyre me rreth 1000%. Ndërkohë, industria përpunuese dhe tregtia, edhe pse kanë vlerën më të lartë të kredisë krahasuar me sektorët e tjerë të muajit janar të vitit 2024, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit paraardhës, këto sektorë rritin financimin e tyre me 51% dhe 11% përkatësisht.